si vjen do të festohet 150 vjetori themelimit të qytetit dhe si rrjedhoi kultura në Ferizaj në të gjitha sektoret, është duke organizuar aktivitete të ndryshme për shënimin e këtij përvjetore. Shoqata artistëve Zef Kolombi ka nisur përgatitjet për ekspozitën Artistët Ferizajas të shekullit 20. Skënder Bedriu, përgjegjësi galerisë, tregoi se në vazhdim e përgatitjeve është përcaktuar edhe grupi punues që do të bëjnë për zgjedhjen e punimeve. Bashkëpunim me shoqatën kemi fillu projektin për ekspozitën kolektive Artistët e shekullit 20. Thotë me qëllim që të prezantojmë vlerat artistike të cilat kanë ndodhur deri vitit 99, prej themelimit të shoqatës, për shumë vite me radhë në këtë periudhë historike artistët Ferizajas dhe më gjerë kanë performuar, kanë ekspozuar dhe kanë krijuar vlera të larta artistike, gjë që ne po dojmë që me që i përgjigjet 150 vjetorit, është adekuate ku një piesë e historisë e artit Ferizajas duhet të prezentojmë në galerinë e artit, lu veprat artistike dhe duke u përgatit sa më mirë që kjo ngjarje, ky jubilet jetë sa më madhështor. Jem vazhdimisht duke punu me grupin punus, ne kemi krijuar një këshill organizativ me artistët më të njohur nga më të njohur qytetit tonë, në përbërje prej Habib Musliut, Haki Gjoklit, Jusuf Gjaferit, Emin Hasanit, dhe bashkarish këto janë duke në ndimu me identifiku dhe me i grumbullu veprat artistike, që del një njore sa më dinjitur dhe sa më artistike që artistët cilët kanë performu t'ju prezentojnë publikut më gjerë. Bedriu tha se grumbullimi këtyre veprave nuk është i lehtë, por se artistë dhe familjarë të artistëve kanë shprehur vullnetin për të ndihmuar në forma të ndryshme. Pa dyshim që është vështirë sepse veprat periudhë saktum për cilët para prakish folëm, është vështirë edhe t'i grumbullojnë sepse jo gjithë artistët i veprat e tyre kanë të grumbulluar në për atelet e tyre, por shumica në tyre i kanë të shpëndorë në për ambientet të ndryshme, familjet të ndryshme dhe pak është një vështërsi dhe sa t'i grumullojmë veprat, po me gjithat kanë shprej gatishmërinë që gjithë na përkrohin, kështu që jemi shumë të kënaqur me edhe familjarët e artistëve edhe vetë artistët që t'na i sillin veprat e tyre në galeri, që t'a bëjmë një ngjarje shumë, që një farforme konsiderojmë që kjo ngjarje i paraprin edhe monografisë së shoqatës. Ende nuk dihet koha se kur do të fillojnë se realizuari këto aktivitete.